إن الحمد لله نحمده سبحانه ونشكره ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد falënderimi dhe lavdërimi takon të madhit Allah, atë falenderojmë për çdo mirësi të cilën ai na ka dhuruar dhe prej të mirave të tij që në Islam na ka udhëzuar. Salatet tona të pandërprera ja dërgojmë dhe adresojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij ndriçueshme deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të nderuar vëllezër, të nderuar besimtar, Allahu subhanahu wa taala kur e krijoi njeriu në këtë botë, e krijoi që ai të jetojë me dy shtyllave, nëpërmjet shtyllës së durimit apo sabrit, dhe shtylla e dytë, shtylla e shukrit e falënderimit. Njeriu jeton në këtë dunjë jo për t'u shpërblidhet, për t'u llogarit. Dunjaja është vend i garimit, ku Allahu subhanahu wa taala e dallon vepër mirin dhe vepër keqin, ku Allahu subhanahu wa taala jo me do e mos e shpërblen vepër mirin dhe jo me do e mos e ndëshkon vepër keqin. Andaj Allahu në këtë dunjë, nga suneti Allahu dhe ligjet e tia që i ka vëndu në këtë dunjë, e ka bërë që edhe ai i cili e mohon madhninë e tina, e mohon Allahun, Allahu me ushi, mi dhon ushqim, mi dhon shëndet, mi dhon shtim, evlad dhe pasuri dhe të tjera nga të mirët e kësaj bote. Andaj nuk duhet të habitemi kur Allahu dikuj për njerëzis i jep këtë të mira, me mendu që Allahu është duke e dasht. Dhe ana sjelltas, kur Allahu dikanin e sprovon, i çon të lashe, i çon bela, nuk është argument kjo që Allahu është duke dënu një njeri, për arsye se edhe njëre theksoj, dunjaja nuk është vend i llogaris, nuk është vend i shpërblimit, as i dënimit. Andaj pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam tha: ajaban li emril mu'min, është për të befasu dhe habit me besimtarin. Të gjitha punët e tia janë të hajri dhe të mira. Në qovë se atë e godet ndonjë e mirë e kësaj bote, ajo shekur, falenderues ndaj Allahut. E ndoshta në qovë se e godet ndonjë fatkeqësi, ajo durimtar sabërli, dhe kjo është hajr për ta. Allahu subhanahu wa taala na bën me dije që kjo jetë e dunjas njeriu jeton o duke qenë falenderues, o duke qenë durues, durimtar sabërli, që do të thotë besimtari në të di anët është fitimtar. Andaj Allahu na ka bën me dije që kjo jetë e kësaj dunjaje mos mendojmë që është rahatia absolute, shpesh e theksoj dhe përsëris. Allahu na thot në Kur'anin famalar: "Wala nabluwannakum bish-sharri wal-khairi." Allahu thot, unë juve do t'ju sprovoj me vështirësi dhe mirësi. Thumma ilejna turja'un, pastaj tek Allahu është kthimi. Bile paraprakisht kja jetë ja fillon me ajetin e mirënjohur për shumicën e juve, ku ne hoxhallar na për të pa me na për vendet të vdekjes e themi
kullu nafsin dha'iqatul maut, çdo shpirt do ta shijojë vdekjen. Wa lanabluwannakum bish-sharri wal khairi, dhe do t'ju sprovojë Allahu thot me vështirësi dhe mirësi. Thumma ilejna turja'un, dhe tek Allahu është kthimi. Të nderuar vëllezër, jeta e kësaj bote është një jetë kalimtare, ku secili prej neve ka një afat të caktuar, që do të vere momenti me a dërzu Allahut shpirtin. Andaj besimtari, kur e godit sprova, asesi nuk guxon të hupe ymitin, nuk guxon të hupe shpresën nga mëshira dhe falja Allahu Dhul Xhelal, për arsye se Allahu i ka sprovu njerëzit më të dashur, edhe ata kanë qenë durimtar. Tha pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam, ashaddu an-nasi ibtilan al-anbiya, njerëzit më të sprovuar në sipërfaqen e tokës janë pejgamberët të zgjedhurit të Allahut, resulët të cilët Allah i ka dërgu me u paraqit njerëzve fenë e Allahut, megjithatë ata kanë qenë njerëzit më të sprovuar. Pastaj thamë, kush ja Rasulullah? Thumma al-amthal, thumma al-amthal. Pastaj ata të cilët vinë në rangin e tyre të pejgamberve, dhe pastaj kështu me radhë. Njeriu sa e ka imanin edhe sprovohet. Njeriu sa e ka imanin edhe sprovohet. Andaj vija vëllezër që njeriu me bë durim me Allahun është një çast. Tha pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, innama an-nasru sabru sa'a. Tha me të vërtet fitoria, ngavnimi, suksesi është sa një çast me bë durim. Kur të vere njeriu një fatkeqësi, e dim që fatkeqësia mundet me qenë e rëndë, sa vjet? 5 vjet, 10 vjet, 20 vjet, pas asaj ka fund. Ku fillon pastaj një jetë, ku besimtari mundet Allahu mja bo nasib xhennetin, dhe ati është jetë e përhershme, ati është gëzimi i përhershëm, ati është lumturia e përhershme. Andaj Allahu shkata për durimtarët, wa bashiri sabirin, përgëzoi durimtarët. Po para prakish, para sa mi përgëzu, Allahu tha, wala nabluwannakum, Allahu tha, juve do t'ju sprovojmë, që me pasën mangësi në shëndet, mangësi në pasuri, mangësi në siguri, mangësi në shpirtat e njerëzve të cilët i doni, pastaj wa bashiri sabirin, përgëzoi durimtarët, alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ata të cilët kur i godet ndonjë fatkeqësi thot, te Allahu jemi dhe te ka është kthimi. Të nderuar vëllezër, këtu duhet të ndalem që besimtari duhet ta kuptojë esencën e jetës. Jeta nuk ka dyzen, nuk ka kënaqësi e përhershme, po nuk është as me hek sa herë. Allahu dikujt ja jep shëndetin, ndërsa dikujt Allahu ja jep imanin, dikujt Allahu ja jep bukurinë, dikujt ja jep Allahu mençurinë, dhe Allahu nga mirësitë dhe drejtësitë e tija, të cilët nuk duhet të dyshojmë, Allahu i ka dalluar njerëzit për ndonjë urësi që ne nuk e dimë. Andaj besimtari duhet vazhdimisht ta kuptojë këtë mesazh të Zotit, që është kalimtar në këtë botë, e keqja, sprova, të lashja do të mbaroje. Ai i cili është duke i shiju të mirat, një ditë do të ndalen dhe Allahu do t'i kthemi. Andaj vëllezër të nderuar, Allahu subhanahu wa taala na ka bë me dije dhe ka thënë që wa bashiri sabirin, përgëzoi durimtarët. Përgëzoi durimtarët ata të cilët ishin në fatkeqësi më të madhe se imja dhe e jotja, sikur se ishte rasti i ashabul ukhdudit, të cilët u hodhën në zejtin në vaj dhe u ndezën trupat e tyre. Përgëzoi ato të cilët ishin durimtar, kur Allahu subhanahu wa taala ashabul kahfin shkuan dhe u strehun me adhuru Allahu subhanahu wa taala, banën hijret. Përkujtoje ngjarjet dhe ndodhitë e pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam, i cili me fisin e tij 3 vite ka qëndru, jashtë as prova të tjera të shumta, 3 vite, edhe fisi i tij të cilët nuk kanë qenë në fejen e Allahut dhe nuk e kanë përçafu pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk e kanë tradhtu, edhe ato kanë qëndru sabërli stoik, që kanë qëndru të ngujuar, ati sot kush domethënë ku njeh si shtëpia e pejgamberit te Mektebi apo pas Safës dhe Marvës, që ati kanë qenë të ngujuar, kanë qenë të bojkotuar, s'kan guxu as me martu kush, as me dhon, as me mor, as me bë tregti,
dhe pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam dhe fisi i tij qëndruan stoik dhe sabërli. Kujtoi vëllezër këto sprova të cilat i kaloi Yunusi alayhis salam, Ejubi alayhis salam, të cilët ishin me smuje dhe ishin me dhimbta, mirë po asnjëherë nuk e upën shpresën dhe ymitin nga Allahu subhanahu wa taala. Të nderuar vëllezër, besimtari jeton duke qenë falënderues ndaj Allahut për të mirat, andaj numëroni të mirat të cilat i posedoni, numëroni imanin të cilin Allahu na i ka dhënë neve, sidomos në të troje, pa e ditë ne çka është vlera dhe mirësia e saj. Kemi linë si musliman, babë e non musliman, gjysh e babgjysh musliman, falenderon Allahun subhanahu wa taala. Kjo mirësi e madhe, dhe shpeshherë kur e nisi hutbën, e nisi me falenderim ndaj Allahut dhe tham, falenderimi i Allahut i takon për çdo mirësi, e prej mirësive më të mëdha është në Islam na ka udhëzu. A dini çfarë mirësie ne posedojmë? Ne nuk adhurojmë lopën, ne nuk adhurojmë putat, ne nuk adhurojmë gjallësa të ndryshme, ne adhurojmë krijuesin absolut. Kjo mirësi e madhe. Sa ai e ka në dorë shërimin, ai e ka në dorë pasurinë, rrezikun, ai e ka në dorë jetën tona, e ne adhurojmë çet Allah. Kjo mirësi e madhe. Andaj i nderuar i vëlla, falenderoj Allahun subhanahu wa taala për mirësitë të cilat i ka dhënë. Allahu thon në Kur'anin famëlar, pa dash me zgjat edhe koha është me shi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dhe nëse ju i numëroni të mirat e Allahut, s'keni për të arrit. Falenderoj Allahun që të ka bërë musliman. Falenderoj Allahun subhanahu wa taala që Allahu ti ka dhënë shisat e të dëgjuarit, të shikuarit, të folurit, gjitha këto Allahu është nga mirësitë e tij. E dini që sot njeriu me shku me bën një intervenim për një sy kushton me 1000 euro, ndërsa Allahu këta ne ka dhënë, andaj duhet me falenderua Allahun subhanahu wa taala. Mos ta shohna vetëm anën materiale, ajo e cila është sot dominante në botë dhe në mesin ton, ku nëse ki para je i pasur, s'ki para konsiderosh i varfër. Jo vëlla, e ki imanin, ti je i pasur, e ki shëndetin, synin, pamurit, dëgjuarit, kjo pasuri e madhe, andaj bëhu falenderues dhe mirënjohës karshi Allahu te bareke wa taala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte prej atyre të cilët kur i thëshin, sikur se Aisha radhiyallahu anha një herë i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po bën shumë ibadet, dhe i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Aisha, ala akunu abdan shakura, o i Aisha, mos jam rob falenderues ndaj Allahut subhanahu wa taala. Falenderoj Allahun për çdo mirësi dhe për fund vëllezër të nderuar, e kam një kërkesë që në mesin ton nga kjo lagje kemi një vëlla tonë, një dashamir tonë i cili gjendet një gjendje të rëndë shëndetësore. Lut Allahun e madh që Allahu ta shërojë ya rabbel alamin. Allahun e lut që Allahu t'i japë shëndet të plot, Allahu t'i japë sabër dhe durim familjes së tij. Allahu ta ktheje ya rabbel alamin me shëndet të plot. Dhe një është edhe një kërkesë tjetër nga disa xhamatli, për arsye se është ditë e xumës dhe bashkarisht të themi amin. Edhe një vëlla tjetër e kemi në gjendje të tillë me domethënë gjendje të rënduar. Lut Allahun, Allahu t'i shërojë të gjithë muslimanat ya rabbel alamin. Mos harroni sot pas namazit të ikindis deri në namazin e akşamit është një kohë ku Allah i bën kabul duat. Amani ju kohë, mos harroni me bë dua për këtë musliman dhe më dhonu Allah shëroi të sëmurit e muslimanëve ya rabbel alamin. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwa al-ghafurur rahim.